Sa më pëlqen theksi juj, kjo pjesa kur e the ka nerën, se na nuk mujmë me thonë, nuk e kemi. Na nuk e kemi, sa e mirë është theksi juj, dhe më po Flutra, sa vite të banë Kosovë? Oh, një jetë tonë, një jetë tonë. Komplet, po flet si kosovar. Në që ta shanë rrej, edhe ke problema së naj. A di sa lezetshëm është? Sa herë unë kam në Kosovë, ose kam në Prishtinë, prej moshës 18, i baj 32, nuk po kallzoj sa vjet i kam, gati bahen gati 15 në matematik, më së më bëni Jo, s'po të ngutin se ason nuk jam e mirë. Më së më ngusni 2 vjet, anaj 2 vjet, kënaj 4, edhe 10 mes. Shumë, bash një jetë të. Një jetë tonë, sepse kam ardhë si studente me shumë andra, me andrën që me pushtu botën, e mandej me andrën me pushtu vetën, se kur e pushtojmë vetën, ose kur e pushtojmë vedin, pushtojmë botën, se na jena një botë tonë, që ose ja lejojmë njerëzve me na njoft, ose e bajmë të mbyllun njëna me, tjetë, me njëni tjetrin. Unë kam vendos me shpalos mrena kufive të mi, ashtu si di, ashtu sa moj, përmes fjalës shkrume, edhe tham gjithmonë edhe bela tingllaj shumë përsëritëse, që fjalën kur e kena mren, e kontrollojmë na, kur e publikojmë dhe kur e shkrujmë, e kontrollojnë tjerët. Në unë kam përfundu fakultetin juridik edhe një ndër profesorat më të dashtën për mu, që është edhe njëherit edhe mentor, profesor Hajredin Kuqi, na ka dhënë një që mundet edhe në letërsi, thot, fjalën e keqe, thot, mos e mena. Nëse e menon, mos e shkruj, nëse e shkruan, mos e nënshkruj. E, nëse e nënshkruan, mos qaj. E kjo është ajo për peshën që ka fjala, qoftë në arenën e shkrimtarëve të artit, po dhe për peshën që ka fjala në arenën ndërkombëtare dhe marrëveshjeve dhe çështjeve shtetërore. Kështu që një fjalë, do të thonë, ka shumë peshë, pa marrë parasysh se e merr edhe era. Absolutisht që po.